Grupet kriminale në Elbasan mbuluan me para për të ruajtur dosjet. Sipas një raporti të shërbimeve sekrete, Gina është super i korruptuar dhe zari i krimit. Gina është burri i Rovena Gashit, mikeshës së Adriatik Lallës, e cila u shkarkua se nuk justifikonte 13 shtëpi. Tritan Gina, një nga prokurorët më të korruptuar të drejtësisë shqiptare, i ka ditët e numëruara në organin e akuzës. Komisioni i vettingut dhe njerëzit e SHBA-BE-s që monitorojnë vettingun kanë përgatitur një dosje voluminoze për shkarkimin e Tritan Ginës nga detyra për pasuri të palikshme, pastrim parash, korrupsion dhe lidhje me botën e krimit. Hetimet kanë zgjatur rreth 20 muaj dhe në to kanë marrë pjesë shumë institucione. Gina është thirrur për të paraqitur në komisionin e vettingut ditën e sotme, por mësohet se prokurori ka paraqitur një raport mjekësor të falsifikuar, duke u shtirur sikur është sëmurë. Sipas burimeve, Gina kërkon që të fitojë kohë për dhëndorëqen me qëllim që të shmangë seancën dëgjimore, ku do të dilnin detaje nga veprimtaria e tij e zezë. Zbulimi i dosjes do të llatarisë opinionin publik dhe mund të angazhonte më njëherë spakun. Komisioni i vettingut ka caktuar një datë tjetër, 26 korrikun për seancën, por deri në 26 korrik, Gina do të çajojë ndonjë justifikim tjetër ose do depozitojë dorëheqjen tek Gent Ibrahimi i KLP-s. Në rrethet e prokurorëve, në rrethet mediatike dhe në qarqet e grupeve kriminale, Tritan Gina njihet si një gjobvënës ordiner, super i korruptuar dhe që pastron paratë rrushfeti duke investuar në pasuri të paluajtshme për të mbuluar blerjen në shtëpisë radhës me vlerë 80.000 euro. Gina ka arritur deri aty sa të deklarojë 35.000 euro dhuratë, kur Adriatik Lalla e ngjiti në krye të prokurorisë së Elbasanit. Tritan Gina nisi një fushat gjobvënieje ndaj grupeve kriminale, duke u marrë një pjesë të parave të drogës dhe aktiviteteve të tjera. Gina u dërgoi nga një letër grupeve kriminale të Elbasanit, duke njoftuar se i kishte marrë gjoja nën hetim. Kështu, grupet kriminale, njëri pak e tjetri shumë, nisën t'i japin bakshishin, dhe kështu asnjë prej tyre nuk doli para gjykatës. Një grup i fuqishëm kriminal në Elbasan i dha në një rast 50.000 euro dhe një super Benz të viteve të fundit në këmbim të mbylljes së një dosjeje. Nga të dhënat rondice që disponojmë, rezulton se në këtë rast Gina nuk arriti ta mbyllte dosjen për shkak se u përfshin edhe prokurorë të tjerë. Çështja nisi u bë e bujshme. Në këto kushte, Gina ka kthyer mbrapsht paratë dhe makinën. Jo rastësisht, Shërbimi Informativ Shtetëror, Drejtoria për Parandalimin e Pastrimit të Parave, Drejtoria për Sigurimin e Informacionit të Klasifikuar dhe shërbime të tjera kanë krijuar një dosje për aktivitetin korruptiv të Tritan Ginës. Në bazë të kësaj dosjeje me të dhëna të mbledhura, është hartuar një raport në të cilin thuhet se prokurori Tritan Gina është i korruptuar dhe i kapur nga krimi. Ky raport është dorëzuar në Komisionin e Vettingut. Sipas këtij raporti, disponohen të dhëna për përfshirje në veprime të kundraligjshme, shfaqur në formën e shpërdorimit të detyrës, korrupsionit pasiv të prokurorit, në këndvështrimin e përgjithshëm të kontrollit apo pastërtisë së figurës së një funksionari publik, në rastin ton, për subjektin e rivlerësimit Rovena Nureddin Gashi dhe bashortin e saj Tritan Gina, në cilësinë personi lidhur, të dhënat që disponohen dhe çdo dyshim i arsyeshëm për kryerje ose moskryerje të veprimeve, në kundërshtim me ligjin, në mospërmbushje të rregullt të detyrës dhe kur këto veprime apo mosveprime sjellin përfitime materiale ose jo materiale të padrejta për vete si funksionar publik apo persona të tjerë të lidhur me të, duke dëmtuar interesin e ligjshëm të shtetit apo të personave të tjerë, cënojnë figurën e tij, integritetin, shkallën e besueshmërisë. Tritan Gina është bashorti i Rovena Gashit, kjo e fundit njihet si mikesha e Adriatik Lallës, kur ishte kryeprokurori e emëruar nga Ilir Meta dhe Sali Berisha për të mbrojtur korrupsionin e tyre. Lalla i kishte besuar Rovena Gashit drejtimin e njësisë për dekriminalizimin në prokurorinë e përgjithshme. Rovena Gashi u shkarkua në 2019 pasi nuk justifikonte 13 shtëpi me para të ligjshme. Gina ka qenë një prokuror anonim, por ai nisi të ngjiste shkallët e karrierës fal Adriatik Lallës dhe lidhjes së afërt që gruaja e tij Rovena Gashi kishte me Lallën. Kështu Lalla e mbroi Gina në krye të prokurorisë së Elbasanit, pikërisht në epiqendrën e bandave kriminale në Shqipëri. Kur iku Adriatik Lalla, iku edhe kariera e Tritan Ginës. Arta Markus, apo u emrua krye prokurore, shkarkoi Tritan Ginën, ashtu edhe bashorten e tij Rovena Gashi, duke i lënë prokuror të thjesht. Rovena Gashi në përlau vettingu, ndërsa Tritan Gina vijoi avazin. Në prokurorinë e Tiranës, Gina nisi të përdor dosjet për të mbushur xhepat. Deri ditët e fundit, Gina u ka bërë presion me dosje të sajuara personave të ndryshëm, duke i trembur që gjoja po i heton, ka informacione e të tjerë për t'i zhvatur. Gina ka marrë dosje të mbyllura, u ka dërguar letra personave të ndryshëm se gjoja po i heton, për t'u marrë para përmes një grupi personash pranë tij, të cilët të gjithë së bashku operojnë si një grup i strukturuar kriminal. Me paratë që zhvat me dosje të sajuara, Gina blen pasuri të paluajtshme dhe paratë e korrupsionit i deklaron sikur janë para dhuratë. Tashmë, dosja e Tritan Ginës është një sfidë për spakun. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.